Ose që e mendon të kundërtën? Po, ja, Habib, se për shembull nuk dyshon për Liridonën, që kishte bot njëjtën ka unë me Liridonën. Se Liridona radhë e Habib, po mund të kenë pa diçka që s'kan shef, s'ka reagoj. Po, kanë çafë që kanë bërë ka shumë kusht. Po, vjen shumë e tepër për të mëlla me fut familje këtu. Ja, ja, ja. Jo, s'ka vetë, s'ka vetë. Po, jo, është e gjatë. Po, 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 fitu një çmim. Po Ardisa. Po, bëni, po, bëni vit jetën bëni banet. Mund si jam alet, shko viktimizoj atë. Vëm shenjën e kash, shqiptar, sa jo. Ta përmendësh ti ta ditë se fami. Niko, çuta. Deri më hy kudo, kur do, po si është puna ti. Ka punë tjetër ai rbu. Kam shka me. Kam atë për shtat. Çak kimo po dalli ku mak mak do të thonë sot e vazhdo. Mirë, ja japim fjalën analistave. Mirë, Niko Erion Thuta, ja japim fjalën analistave. Antë. Ardisa, s'po di kam janis, fillimisht ke... Po flasim për këtë temën e fundit një arë, tani për Albionen. Po. Albiona tjetër tonalitet ka në prajmë, tjetër tonalitet ka brenda shpis. Fare tjetër tonalitet. Pse ka këtë nuk i di. Albiona thot ka martë për qëllimet e mija, qëllimet e saj si duket janë banesa. Po. Edhe ata tjertë pëthojnë banesa për një shpi familjare, po, po dishojnë. Legjitime është ata me dyshu, legjitime është kjo mi bindë që sështë ashtu, për nuk e shëfë që është e interesume me bindë kanë. Për shembol, ka edhe komente edhe, prej, edhe për, në përjetët sociale njerës që dyshojnë të njëjtë në gjo. Une nuk e dyshoj as pak, sepse kom nejtë më Albionën, kom pas rast me bisedu me ta. Nuk ka problemi atë, Albionën thotë jep gjithçka prej vetes për me fitu. Po. E që ato prej vetes nuk e dion qka është, se unë kur gjo nuk di për Albionën, nuk ka kalzu kur gjo për jetës saj private. Në më thënë, kur gjo absolut nuk dim për ta. E dim vetëm që ka qef me fitu. Edhe që është shumë e disiplinume brenda sfidave. Ama vetëm e disiplinume. Unë e pëthëm që gjatë sfidave vynë me pas edhe kreativitet. Jo vetëm me najtë mrena kurnizave që mos me shkelë. Mendon që Albiona nuk e ka atë kreativitet? Nuk ka kreativitet, jo, nuk ka kreativitet. E kam përcjell gjatë kësaj jave, nuk ka dhënë kreativitet brenda sfidave. Të janë njësë prej sfidës, të janë njësë prej sfidës klubit. Po? Ka qenë shumë, thuja se e pa dukshme në të sfid. Mas nëjë të sfida të pihave, ka të regu një këmbullësit të mërshme për me fitu. Mas nejte sfida autobusit, as njerë nuk ka hujp në autobus. Për qëfar arsye më ndërqe? Për mas me puz dikon aty. Ka kriju anëmitësi brenda që se kuptoj asën në basë qkafit janë ata anëmitësi. Nuk e kuptoj as tash nuk e di pse nuk fol me mërgimin, pse nuk rrin me mërgimin që shkaj nejtë. Okej. Okay. Të keni këtu, të keni, më thënë për shife që i ka bo ushtar edhe kenin edhe... Edhe Kenin edhe Rionin i ka bo shtarët vetë. Leon, të rrasë një gjithë. Ja, sa më të rrimo. Niki, a mund është mësë me komentu të lutem? Leon. Edhe në të lutem, në praj me mo kur, mësë me ta një komentin. Në gjak e ko. Se vetëm zani jëtë po njetë. Ndërhyjnë parëm, kërinë falë. Jëtë ndërhyjë non-stop. Mu më vjen keq nëse edhe Keni edhe Rioni i ka mbështet forcat e veta të Albiona, sepse e shof si lider të ati grupi, që të cilin ata e thrasin me emën grup, e vetë e thrasin me grup. Në nën tjetër i kemi dy njerës që janë, dy, tre, ma te për njerës aty që edhe prapë se prapë nuk dojnë i thirë vetën në grup. Po hajde, supozojmë që i kemi dy grupe të ndame, nuk shoh funksion tjetër. Për shembull, te rivaliteti i tepihit edhe fitimit të nominimit të dy javëve imunitet. Albiona e din që ka dalë preferumen në shtëpi edhe e din që është njëra prej banorëve të forta aty brenda. Ja kanë pranuar thuaj se gjithë banorët tjerë. Po. Erioni sapo ka hyrë dhe nuk ka pas asnjëherë ballafaqim me nominimet, unë kam menduar që Albiona kishte vyt nëse veç janë qaq të ofërt edhe qaq për kras njëni tjetrit, kishte vyt Albiona mjalon imunitetin, me qëse dhe ajo ka shtu dherin moment fundit. Po. A bedin, kurse ajo nuk ja la, e qojt fundin dhe vetën dherin fund, e rioni
e fitoj një adhurim ndaj saj, nuk e kuptova pse. Ne i nën tjetër i kemi juvin, çka dion, mërgimin, bardhin, të cilët banor të tjerë, më falni nëse i kam marru, Enikin, të cilët... Edjen, Katerinën këta. Elin, Katerinën, të cilët e ka mbo një anëmitësi me Albionin që s'pe kuptoj arsye pse. Përshu në shofë që ata nuk komunikojnë në mënyrë të regullt, gjatë, për shumë, për fustanet, fustanet ka në shku, janë mledhë gjitha qikat, veç Albiona nuk ka shku mi këqyra të fustane heq. E gjana tjera të cilat i kam vrejt të në gjatë javës, edhe nuk pi kuptaj. Mundesh me pas animozitet me një banorën me dy, po jo me të gjithë. Kjo mas ne mu më qënë me menu që dikush o ka lënë viktimen. O ka dënë me qenë e vetume, ose me qenë mu dokë, thuti që është e sulmume prej të tjerve. Qëllimi i kësaj është që me... Loja, fitoria, nuk ka tjetër qëllim. Okay. Po, fitoria. Valjan? Problemi është këtë lojtarë që mendojnë që qëfësa rrinë me bo grupa aty edhe rrinë me paraqitë pasqyrën para grupeve të veta edhe para kundër grupeve që shkanë qef vetë, mendojnë që qashtu ishe edhe publiku. Në fakt, publiku shek këtë tjetër sa. Ose metoda që e tha për shemull tash Albiona Mdokët, tha, unë e kalzoj shka, unë e, tha, nuk është më rëndësi, tha, shka menojnë këta tjerë për mu, tha, unë e më rëndësi e di vetën. Po, ti e di vetën, po ti mundesh me ditë vetën shpe, ose mundesh me ditë vetën me rrethin tonë. Këtu je në emision, ku publiku do me pa që shetje. Jo, ti mi thonë, valla, ju mundi me më pa ndryshe, po unë jam ndryshe. Jo, du është me kalzoj këtu. Dhe me thonë, ti mundesh me menu për vete, këtë tjetër sam, po, në fakt, publiku ka me vendosë për ato që është duket aty për aty. Kështu që duhet me kalzu vetë vetën edhe me dhonë vetë vetën. Ti për me sfidave kalzuash, po në sfida me zgjedh, qëta piha, qëta s'piha, qëta pi kërkoj, qëta s'pi kërkoj, e mandej të tjertë me akuzu që sfida s'pi qërni dhe në fund se kanë me na denu, po gjithë e kanë me na bo ato këta, ajo është prapër shë publiku, prapër shoj me dhe na, që është të bo. Mëndin që ato pikat të dopta të cilat ti po i tregon. Për shembull, prapë po marë shembullin e këtu tash Albiona që shi zgjedh sfidat edhe gjithmonë folë për sfidat që duen më majtë, duen në fakt mas pak të imon. Edhe sfidin e të pijit ka fitu, po ka fitu gati të najtë aty, pa po këgjo. Te provat individuale është e fort, si tjetë në pytje grupi? Po, kër është në pytje me njëni tjetërin, gjithë që është të nëtër me dalë. Ma mira dhe qofë se se fitan bukur e vunë atë punë, e vunë. Po të sfida autobuzit edhe taksit, e pamë të gjithë shpatë zgjedhni. E merë aty kenin taksi edhe shëtitet me ta këtë kohën që mes mu shëtit dikush tjetër, nuk e shfrytëzojnë rastin me autobus se duhet me dhuru pagesën me puthje edhe ajo se tash përna kalëzën një anë tjetër caj të moralit, të cilin ajo për caktan vetë. Mandej këthejt bumerang në kohën kur është bo taksi, djemë të kanë, ja kanë zgjedhë pagesat me i bo me kongë të cilat e ngacmojnë gogja shumë.